Mariana Kondi flet për herë të parë pas largimit nga ferma VIP. Mariana Kondi la përfundimisht garën, ky vendim erdhi pa pritur për Marianën, e cila ishte duke qëndruar që prej dy javësh në ishull me Valerin. Ajo shpreh se ishte tepër e kënaqur për eksperiencën e saj në këtë format dhe u ndal tek marrëdhënia e saj me Valerin, tekse tregoi se ai ritakim ka shërbyer si një sqarim mes saj dhe Valerit. Po largohem nga Ara Meras me një kënaqësi shumë të madhe për dy gjëra. U takova me Valerin, sqaruam shumë gjëra, madje u sqaruam për gjithë gjërat tona, që kanë të bëjnë edhe me të gjithë gjërat që kemi kërkuar falje, edhe kemi treguar se jemi njerëz të shtetëruar dhe pa diskutim dhe të respektojmë njëri tjetrin.